Ne do të vijojmë sërish me skulpturën, do të prezentojmë një tjetër skulptur tashmë nga fondi i galerisë Artkan, bëhet fjalë për grua Lungjote. Një skulptur të autorit Max Shurdhri me përmasat 60, 50 dhe 16 cm, e vitit 1998 me teknikën terrakot e intonuar, çmimin 1500 euro. E kemi prezentuar ndërpu datat e para të Artkan, pikërisht skulptur të gruas Lungjote, më nduam që të sjellim sërish në program, tashmë vlera e saj ka shkuar 1500 euro nga 1000 që ne e kishim prezantuar në mos gaboj në pjesën e tretë të Artkan. Një koment, Genc? Siç e kam thënë edhe kaluar, kjo është një vepër e cila qëndron më së miri në hapësirë, pra ka punuar me volumet, volumet funksionojnë në marrëdhënie me njëra tjetrën, mënyra se si i ka punuar draperin ose palat, dhe njëkohësisht edhe mënyra e plotë se si ka trajtuar portretin bashkë me flokët. Është një vepër shumë e stilizuar dhe pikërisht kjo është dhe një nga pikat më të forta të saj, që stilizimi me cilin ai funksionon. Pra, kemi materialin, materin e mishit, si të mund ta quajmë, këtë rast kështu i themin gjuhën tonë, që materiali i mishit që është portreti, dhe pastaj kemi dhe materialin e veshjeve, e cila për herë ka qenë një shoqëruese e artit skulpturës që nga lartësia deri më sot, pasi të jep mundësinë e lojës formave. Dhe po të shohim siluetimi është, ai ka punuar, Maxi ka punuar shumë me siluetimin dhe njëkohësisht edhe me një lloj ndërtimi të ritmit kompozicional brenda për brenda veprës, duke filluar që tek pjesa e poshtme e veshjes e më lart, pra ai dhe aq më tepër nuk duhet të harrojmë dhe faktin se si ai ka operuar me elementët dekorativ, me ornamentet, duke filluar që tek mëngët, tek jeleku, pra po ta shohim ai punon me shumë dashuri elementët ornamental, të cilët e ndihmojnë për të goditur aty ku duhet në mënyrë që të ruajë një lloj balance midis formës plot, por njëkohësisht edhe që ta analizojë të futen brësit saj.